Para. Letra para Corinthians, Gá, capítulo 8, Gaste. Capítulo 8, Gaste. Corinthians, para mim, Corinthians, Gaste. Deflasim diturin mes njerëzve të pjekur, por jo diturin e kësaj kohë dhe as të pushtetarëve të kësaj kohë, që nuk kanë arritur asgjë, por flasim diturin e Perëndisë të fshehur në mister, që Perëndia e kishte paracaktuar për para korash për lavdin ton, të cilin asnjë nga pushtetarët e kësaj kohë nuk e ka njohur, sepse po ta kishte njohur, nuk do të kishte kritizuar Zotin e lavdis, por si kurse është shkruar, ato gjera që siri nuk i ka parë dhe veshin nuk i ka dëgjuar, dhe nuk kanë hirë në zemrën e njeriut, janë ato që Perëndia ka pregatitur për ata që e duan atë. Por, Perëndia na e ka zbuluar me anë të frymës së tij, sepse fryma e ton çdo gjë dhe të thellat e Perëndisë. Sepse, cili nga njerëzit para njeh gjërat e njeriut, përveç se fryma e njeriut që është në të, po kështu, asnjëri si njeh gjërat e Perëndis, përveç se fryma e Perëndis. Dhe ne nuk kemi marë frymën e botës, por frymën që vjen nga Perëndia, që të njejmë gjërat që janë dhuruar falas nga Perëndia. Për këto edhe flasim, por jo me fjalë të mësuar nga detyra njerëzore, por të mësuar nga fryma e shenjtë, duke krahasuar gjërat frymërore me fjalë frymore. Dhe njeriu natyror nuk i rok gjërat që janë të frymës së shenjtë, sepse për të janë marrëzi dhe nuk mund të njohin, sepse ato gjikohen frymërisht. Pra me gjithë siguri, apostulli Paul thot, sepse ne nuk morëm nga fryma e botës, që të mendojmë dhe të gjikojmë dhe të dallojmë dhe të merremi me logjikën e botës, por ne morëm frymën e Perëndis, që të njohim dhe të jetohim të Perëndis, të gjërat e dhuruara nga Perëndia nga ne, për ne. Për të gjithë ne pra ekzistojnë nga Perëndia gjërat e dhuruara, të cilat vetëm në qofë se ecim në përmes frymës së shenjtë dhe jo në përmes frymës së botës, me udhëzimit e frymës së shenjtë dhe jo me zgjuarësin njerëzore, vetëm në qofë se ecim në përmjet besimit, drejtojmë i drejtuar nga frymës së shenjtë, duke lënë jetën tonë ti qeverisë frymës së shenjtë, duke lejuar jetën tonë në duar të Krishtit, atëre dhe vetëm atëre do të njohim dhe do të jetojmë gjërat e dhuruara nga ne nga Zoti. Vëllezër dhe motra, të gjithë bashkë se cilin e veçanti, ka për para, ka një rrugë për para, të ndërtuar krejtësisht me imtësi nga vetë Krishti. Dhe sot, jo vetëm sot, por sot, Nazaret Perëndia, këtë ecim me gjithë mbështetjet e dashuria e Krishtit, e Perëndis, me të gjithë dhënien dhe besimin që Zoti Perëndia do të na udhëzojë në rrugën e tij, që të shijojmë ato të dhuratat e tij. Me gjithë besimin, me gjithë mendimin e besimit, me mendje Krishti, me logik në frymës së shenjtë, do me thënë, të mirë dhe të urtë të upërullu në zemër. Pas, të kujdesur dhe të ketë, formën e veçanti, duke u lutur, duke kërkuar bekimet, jo si kemi kuptuar ose e presim, ose e mendojmë, por bekimin, ashtu si që ka planifikuar Perëndia për secilin nga ne.
Pra sot do ndryshoj mënyrën e mendimit. Kështu duam të jetë, kështu do Krishti. Të ndroj mënyrën e mendimit. Duhet të mendojmë si Abrahami. Duhet të mendoj si Pali. Si ish njerëzit e Perëndis. Të mendojmë në përmjet frimës së shenjtë. Mos të thëmë fjalë njerëzore të zgjuara. Por fjalë që mësojnë para fjalë mësimi nga frima e shenjtë. Të mos të trëmbem, mos të shqetësohem, mos të kërkoj. Por të mbështetem. Të mbështetem tek Zoti im që më dashuroi, më shpëtoi dhe më solli në kishën e Tij. Dhe jam sot midis popullit të Tij. Amin, vëllezër. Pra ta të ndryshojmë mënyrën e mendimit. Por është vetëm nga Zoti të ne ndryshoj këtë. Nuk do të mendoj si që mendoja. Nuk e dua. Po dua nga këtë etutje të mendoj ashtu si që mendon dhe Krishti. Ashtu si që mendon Krishti. Ashtu si që mendon dhe Pali, Abrahami dhe të gjithë njerëzit e Perëndis. Dua kështu të mësoj të mendojem. Kështu të mësoj të eci. Kështu të mësoj të jetoj. Me mbështetit e Perëndia. Të mundet të them, kur Zoti më kërkon të flijoj Jesakun, a është i fuqishëm të këta ringjalli. Të mund të them, me qenëse më vuli Zoti në këtë anije, Zoti është i aftë këtë i shpëtoj të gjithë. Ndërko që Zoti më soli në Malt, Zoti është e mundur këtë i shpëtoj të gjithë. Në kjo se më qoj në Rom, Zoti është i mundur të shpëtoj dhe shtëpinë e Qezarit. Jo me forcat e mia të veçanta, por me përulljen time. Dhe në veçanti, me karakteristikën që kishte apostoli Pal, me këmgullje në forcat e vogla që kishte. Që kishte pra. Por gjithmonë të ruaj fjalën e Perëndis dhe që të shprej emrin të e Zotit. Po një ecje të re, një jetë të re, që do të zijej në mendimin e besimit, që do të pikturoj frimën e shenjtë, dhe të donaçoj në thellësit e Perëndis, që të njoh të dhuratat e Perëndis, duke njohur me gjithë sigurinë, që Zoti Perëndia përgatiti për të ata që dashuron, ato të cilat si qyri nuk i pa, ose vesh nuk i dëgjoj, ose zemra nuk i shijoj. Ato të cilat përgatiti Zoti për se cilin nga ne. Ka përgatitur për ti. Dhe mund të themi vëllezër të dashur me hinë e Krishtit dhe profetikisht, me profeci. Ka përgatitur për ti që më dashuron ato të cilat si të tua nuk i pan, që veshi i njeriut nuk i dëgjoj dhe zëmra njeriut nuk i besoj. Unë i kam përgatitur për ti. Dhe kam para përgatitur. Këti njohësh, ti jetosh dhe ti shijosh, në qofë se ti kërkon rrugë të reja, mendime të reja, logik të re, ecje të re. Amin.